supa! Qa bëhet këshu Milan, nami, edhe ditë feste, edhe ditë feste në nxjerim punë. Ka nik gjithë puna, ka ik nga spitali civil, është bëhë ke spitali burgut. Se kanë kap gjithë doktorat i kanë rasë mërinë në burg shkretët. Është bërë nami, po themë, radha për jashtë du njerëzit ty në burg se s'kanë kur operohen. Supa e spitalit burgut! Pacientët që janë për operacion gati për zhveshje. Operacionet 10 vitet e ardhshme do të zhvillohen në spitalin e burgut. Supa e burgut!